gashë se duat të ndalem të këpjesa e spakut edhe thireve që është duke bërë. Kolçaku, flasim për zonën Gjatshka, flitet për flitet pa fundësisht shpesher për zotin Arbena Metaj. Qëfar për ndodhë në muajt e fundit me qeverim, po themi dhe me politikën e tërsi për balë spakut? Po tani, kjo është një pjude që më një përgjigjë shë vetëm me kjo është, kjo, kjo është dekadenza e një parti e shtet e cila është në në e vetë. Pra, në qofë se ne vetë, si me parimin e Përgjësia është individuale, lideri suprem, bazë gjithë esences vetë, ka gjukimin e drejtë, që do të thotë ti duhet përzjedesh burimet njerëzoret cilët do bashkëpunojnë me ty. Dhe kjo zotria ka zjedhër njerëzit më, më të panevojshëm për të vendosur në instancat më të lartë dhe më fisnik e shtetërora. Pra unë nuk jam kompetent dy miqë të miqë uhum. që kam në kraj që të flasë tani për drejtat, për ligje, për vëkëmare, e gjithë, sepse nuk është kompetent se ime. Ndaj të drejtova të pytje, po. Por gjithë të me një gjithë që nuk ka logik, ato e kuptoni madhe dhe i vogël, që një bazë ushtarake, një bazë ushtarake, e cila bazë ushtarake është si thua, një nga gjërat më, një nga institucionet apo një nga territoret më të rëndësishme të shtetit, sepse ke bësh me mbrojtjen e shtetit. Po, po besoj se u ndalen edhe sqaruan me çfarë. Nëse kompleton, uh... Dhëm, se nuk duam ju fut teknikalitetet. Dajsem. Duam ju fut asaj gjë si mund ta shesësh ti në për ë uh, investitor strategjik i tiketoj si duash ti në për oligarkë jam thënë tash uh -huh. me 1 euro. Kur ndërkohë domethënë aty ka përplaset dhe me ish pronar edhe të gjitha Pra, kjo qeveri me premtimet që ka bërë në 2013 me këtimin të haku i të zotit e pronarve të gjithave, nuk ka bërë asë i lojgjohet më shumë, si sa ka theluar krizën e pronave, teritoreve dhe pengmarjes pronës private. Pra, sot e kësa gjithë, ne jemi para një faktit kryer, që një parti shtetë mund të vijë dhe të shpronsoj ty me vëkëmëra, me shpartit doj qefi e tyre, pra që kësa janë për shtetë, sepse ata i kanë të gjithat kopsitura dhe thënë thjesht pare janë shumë herë më të fortë. Pse? Sepse 10 vite për pa opozit që ndrushme, i ka bërë ata super mega të fuqizuar. Tani, po t'i përkazin, po t'i, po t'i, po t'a shikojmë retorikën e zonjët Gjashka. A ty të regonë, bën mu, është hapër pare, manifest. Pra, unë jam si gjitha ta tjere që janë amftuar, bën një retorikë boshe që, shikohet se unë jam kemi votuar për lishmërin e vene, për drejtsin e gjitha. Pse vjen kjo? Kjo lojë retorike vjen, sepse ajo e di shumë mirë në subkoshtjentën e vetë, që asë edhe një loj një riu me ofiqe që zotronë ofiqe të larta shtetërore, nuk, nuk i ka hyrë gjënë në këndë. Ose në rrasin më të mirë një shpronësim publik, një, mfald, një shpërdorim dhe tyre, me një nëmë... Pa nëm... analizon retorikën. <coughs> Absolutishtë më dojë... Në regullë, të kuptohet, të kuptohet që e duke. Pse e bon këtë, ajo, se... pse e bon këtë, e bon se ajo di që nuk du të hyrë gjënë në këndë. Oke. Jo, vetëm sa përseruar një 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 10% e si përfaqës totale të tokës është ishë repartu shtarak. 90% pra 36 hektar tjerë i përkasin 33 pronave private dhe pjesë tokë tjetër shtetërore. Pra nuk është e ushtërisë dhe ata i kanë bërë bashkë. Zotim e që përmendi dy dhe këmbërë. një sot dhe një nesër, pra një me datë një dhe një me datë dy. Uh -huh. Unë jam në dy që brenda një natë, janë thirë ekspertët, disa janë pushuar nga puna në atë kose s'kam paranuar të firmosin, kanë emruar të tjerë dhe i kanë firmosur brenda natës dhe kanë pa. bërë ndryshimin për ta përfshirë gjithë teritorin prej 20 hektarës, pra 10% kishtë e ushtria, 90% ju ashtë marë qytetarëve dhe toka, toka, toka publike dhe për t'i vendosur në, në dispozicion tërë, sepse ministria bën, bën jehonën uh -huh. si kur Ajo ka qenë më e mërzitura për zhvillimin e pronave të ushtrisë, po këtu nuk po zhvillohet prona e Këtu po zhvillohet prona publike dhe prona qytetarit.